Sot u përkujtua 18 vjetori rënjes së dëshmorit e kombit Ismail Kryeziu nga Arbana. Këtë përvjetor e filluan me omazhën e varrezat e dëshmorëve në Lëndëvicë ku ishte edhe kryetari i komunës së Prizrenit Ramadan Muja dhe kryesuesi Kujtim Gashi bashkë me shoqatat e dalë nga lufta dhe bashkëluftëtarët e Ismailit si dhe shumë familjar. Pas homazheve të klapidari dëshmorit në Arban, u vun buqeta lulesh ku kryetari i komunës Prizrenit, Ramadan Muja në përvjetorin e 18 të dëshmorit Ismail Kryeziu tha, ne jemi për të nderuar me respektin më të madh Ismailin dhe për të përkullur pranë gjakut të këtij dëshmorit dhe të gjithë dëshmorëve të tjerë. Porët t'i kujtojnë me pietet, me respektin më të veçantë dhe ne si komunë e Prizrenit u kemi ngritur plaka për kujtimore, shtatore, gjithashtu lapidar, dhe në mënyra të ndryshme i kemi përjetësuar atë jetën e tyre dhe veprat e tyre heroike që i kanë treguar në luftën e fundit, sidomos për dëbimin një herë përgjithmonë të okupatorit një shekullor. Neve na mbetet sot për të quar në vend amanetet e tyre të punojmë me përkushtimin tonë më të madh në drejtim të zhvillimit të vendit tonë në mënyrë që gjeneratave të reja të sigurojmë një jetesë të dinjitetshme në shtetin tonë, gjithashtu edhe mirëqenje për gjithë banorët. Atëherë ne do të lajmë borxhin ndaj dëshmorëve të kombit të cilët na kanë lënë amanet edhe ruajtjen e shtetit në çdo mënyrë dhe pa asnjë kështu alternativë tjetër. Kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës Dega në Prizren Selim Krasniqi ka përkujtuar veprimtarinë e devotshme të dhjetarëve të Ismailit i cili që në ditët e para të luftës ishte i angazhuar në luftën për liri. Ky nuk është Ismaili që o konë një mujë ose dy ose diku tjetër. Po ky 97, 98 dhe 99 ka pas përshkundorë dhe në Kosovë konë. Nuk a konë me lojtarë tjerë. Por, tash unë e përkujtoj këtë njeri, këtë djallë, këtë trim, e përkujtoj shumë me emocione kur të flasë për tonë, se gjithë një a konë jemi konë bashkë me tonë, me gjevate, me këtë. Por, tash qa këtu e ka pas dhe unë e gëzohëm që e kum pas edhe shoka ta. Kom kujtime balë kish la manet babës e të dhe vlasnive e thmi se unë e për zgjalli nuk dhe zona, po qa që ka pas, që ta shkemi gjithë të shënime tina. Kurse shoku dhe miku i ti bashkim Gashi një herit dhe bashkë veprimtari ditëve të para me Ismailin që ishte nga veprimtaria e këshillit për të drejta dhe lirit e njeriut, dhe pastaj edhe në veprimtarinë e luftës ka evokuar kujtimet e tija. Ismaili Spori ka qenë, do të thotë, një aktivist i lagjes, mandej edhe i kretë qytetit komunës edhe më gjerë. Kisha me evoku, do të thotë, punën dhe kontributin e Ismailit në këshillin për drejtat dhe lirit e njeriut, cilin e ka bo që si pas gjithë aktivistëve vlerësohet lartë. Angazhimi i tij do të thotë ka qenë deri në ditën e rëmjes në rrugën e drejtave dhe lirive të njerëzit, edhe pse në fund do të thotë në 98-ën Ismaili vendosi që drejtat dhe liritë e popullatës shqiptare të mbroj edhe me armë. Familja Ismailit ndan dhëmbjen bashkë me shumë bashkëluftëtarë të dëshmorit gjatë ditës së sotme.